Ky emision mundësohet nga Këshilli i Bashkësisë Islame Prishtinë. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe beqati i Allahut qoftë mbi ju. Mirë se po takuam teleshikues të nderuar. Edhe kësaj radhe kemi të ftuar dy nga hoxhallarët, njëri edhe profesor të medresesë Mesme Alaudin në Prishtinë, për të trajtuar një ditë të zakonshme të besimtarit gjatë këtij muaji të madhërisëm të Ramazanit. Kemi të ftuar sot hoxhën e nderuar Jakub Efendi Çunoku. Mirë se ke ardhur hoxh. Mirë se jam. Faleminderit për ftesën. Faleminderit për ju që keni përgjigjur ftesës. Po ashtu edhe kemi hoxhën e nderuar Shkelzen Efendi Hoxha. Mirë se erdhe. Mirë se gjetëm. Zoti ju shpërbleft. Zoti ju shpërbleft juve. Na zakonisht po kem qef tash këtu në bashkëbisedim me bisedu pak ma praktik, me thonë t'jemi. Një ditë zakonisht me qysh e ka një besimtar gjatë Ramazanit në raport me Zotin. Na dim gjitha adhurimet janë qëllimi Zoti me koni kënaqur, po këtu në Ramazan pak një spjegim nëse kishë mujt me na dhon Hoxh Jakub pak ma praktik për teleshikues, çu duhet me kon besimtari gjatë tyre ditëve që me shfrytëzu në atë formën më të qëllume që me dal fitimtar për këtij muaji. Në fillimisht kisha pas dëshirë që mas na këtë mundësi me qenë pjesë e këtyre emisioneve, edhe jemi këtë muaj të shenjtë të Ramazanit, që edhe juve, po dhe Këshilli i Bashkisë Islame këtu në Prishtinë, po gjithë besimtarë muslimanë të cilët na përcjellin nëpërmjet kamerave, të urojmë këtë muaj të shenjtë të Ramazanit, duke lutur Allahun që të kenë një agjerim të lehtë dhe të pranuar tek Allahu fuqiplot dhe për gjitha ibadetet të cilat ata i bojnë për hir të Allahut fuqiplot. Është shumë e rëndësishme që ta kuptojmë që Ramazani është një muaj i agjerimit dhe një mundësi ideale ndërtimit të raporteve tona të mirëfillta me Zotin fuqiplot, me Allahun krijuesin tonë, i cili është sundues i ditës së gjykimit të gjithë mëshirshëm dhe mëshirëplotit. Po në të njëjtën kohë është aq shumë e rëndësishme ta kuptojmë që ky muaj është muaj i agjerimit, është muaj i sakrificës, mesi është muaj edhe i lodhjes, është muaj i cili ka me dominue ana shpirtërore mbi ato materialen, për shkak se për hir të Allahut do të distancohemi edhe jemi duke u distancuar nga ato që Allahu na ka lejuar në parim, po gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit i kemi të ndaluara, siç është ushqimi, pija dhe gjërat e tjera të cilat njeriu ka nevojë për sojën e vet. Sikur ka një herë kur e marrë analizoj këtë çështjen e agjerimit dhe të Ramazanit, e shoh që ka hapësirë të mjaftueshme për secilin prej nesh që të fokusohemi që në praktikën tonë të përpiqemi ta bëjmë një agjerim të mirëfillt ashtu siç Zoti ka kërkuar prej nesh, po ashtu siç pejgamberi alayhis salatu wasalam e ka praktikuar dhe shokët e tij i ka mësuar. Nuk duhet harruar asnjëherë që Ramazani është muaj i cili në të janë shënuar triumfet, fitoret më të mëdha të Islamit. Andaj nëse kthehemi pak në retrospektiv edhe analizojna, e shohim që obligueshmëria e agjerimit të Ramazanit është bërë dikon vitin e dytë pas shpërnguljes pejgamberit alayhis salatu wasalam, e që ka qenë muaji Shaban, dita e fundit, dhe dikon betejë e parë që kanë fituar muslimanët kashi jo besimtarëve në atë kohë, ka qenë betejë e Bedrit, është arrit me u realizuar ditën e 17 agjerimit, Ramazanin e parë, që vjen që kur besimtarët kanë agjeruar sinqerisht dhe një mend dhe kanë praktikuar të gjitha urdhëresat e Zotit dhe rekomandimet e pejgamberit, është arrit fitoria. Nëse shkojmë pak tutje e shohim që çlirimi i Mekës është bën në Ramazan. Nëse analizojmë pak tutje, thomi që depërtimi i besimtarëve musliman në gadishtin Espereka, po themi spanën e sotshme, është bën në Ramazan. Po na duhet me harruar një çështje që edhe hapat e parë të shtërimit të Kosovës dhe kandilat e parë që kanë filluar kanë qenë në Ramazan në familjen Jasharaj. Andaj të pas parasysh këto elemente, kur del në një
konkludim që një agjerim i mirëfillt arrin njeriu të triumfoj ndaj të keqës, të triumfoj ndaj atyre të cilat në disa momente mundën ta na dominojnë qenien tonë. Praktikisht sot e udhësh për me realizu këtë punë, unë vlerësoj që është e udhësh një besimtar me pas një plan, me pas një qëllim për çka po agjeron. Çfarë plani ki, cilat janë objektiva tuaja, cilat janë metodologjia që duke ndjek për me dalë fitimtar. Andaj pejgamberi alayhi salatu wassalam, po edhe shokët e tij dhe gjeneratat e mashme këtë çështje kanë pas për një mend dhe kanë arritur me pas rezultate të mira. E unë mendoj që sot secili prej nesh e ka një objektiv shumë qartë, që unë po du praktikisht me agjeru një muaj shenjtë të Ramazanit në mënyrë më të mirë të mundshme. Dhe o të bojnë një farformë një lloj rutine, e cila në disa raste sikur e shohme që ka kaluar prej asajna që është ibadet, ka kalu në adet. Nuk ha, nuk pi, mirë po ka shumë sene tjera të cilat në një mënyrë e dëmtojnë seriozisht agjerimin, edhe njerëzit besimtarë, vëllezërit tonë, motrat tona nuk distancohen prej atyre gjësenda po veprimeve të pahishme. Këtu mendoj që nëse na e definojmë qartë qëllime, e që qëllimi jonë është ta fitojmë kënaqësinë e Allahut fuqiplot, dhe qëllimi jonë është që të jemi në mesin e fitimtarëve si në ditën e Bajramit, ashtu atë ditë kur dalim para Allahut fuqiplot, dhe të përdorëm një metodologji dhe objektiva të qarta se si me realizu ato. Për këto unë mendoj që ka shumë për të thonë, besoj që në vazhdimsi do të diskutojnë atutje. Sikur u kuptu që nuk është e udhës që Ramazani, për shumë që ka raste kur vje Ramazani planifikojnë që qysh kanë me nejtë natën qut, me shfrytzu tani ditën me flejt, ose t'i marim pushimet që t'jem ma pak të angazhum, ma pak produktiv, ati i përmenë shemë që pikrisht në Ramazan ka ndodhë triumfet më të mdoja, angazhimi më i madh. Do thonë sikur nuk përputhet me disa objektiva qëllime që dikush e sheh Ramazanin muj të rahatijës. Mu këtu në deshta të avë theksin tam që vërtet s'ku njerëzit po mendojnë që hajde orë muj shenjtë Ramazanit dhe tashti ndalëm mas taravive, pim kafe, rina bujnë mabet dhe në sefer, kanë disa ambjente apo vendet caktuara në Republikën tonë që ndoshta lujnë edhe me gur deri mbroma apo me letra apo forma tjera ku në farforme do me kalu kohën e cila është shumë e vlefshme. Na po folëm për një moment ku Zoti Gjeleshanu ja ka ngre vlerën shumë të madhe këtij muaji shenjtë të Ramazanit, i cili muaj që Zoti fuqiplot e ka përshkruar në Kur'an, ka thonë ayaman ma'dudat, janë ditë caktuara. Andaj çdo gjë që është e caktuar edhe vije shpejt, po edhe kalon shumë shpejt. Jo një ditë Ramazanit që duhet të fokusohemi, po edhe çdo orë e tij është shumë e vlefshme, po çdo minutë është shumë i shtrejtë. Andaj besimtari musliman duhet që të arrijë që çdo moment që Zoti Gjeleshanu ja ka dhënë këtë mundësi që ai ta përjetojë këtë muaj të shenjtë Ramazan, ta shfrytëzojë diçka me të cilën afrohet tek Allahu fuqiplot, i ngrit sevapet e tij në raport me veprat që ka vepruar në këtë botë dhe tjetë për aty në fitimtarëve të cilët Allah ka amnestu nga zjarri i xhenemit dhe ka meritu tjetë për banorëve të xhenetit. E raste tilla na kena shumëta, po vjen fjala për shembull është muaj Ramazanit, kurse një pjesë e madhe jonë e familjeve tona, sikur shpenzimet materiale të themi i dyfishon në raport me muajt paraprak ose pas Ramazanit. A na dim që në parem muaj shenjtë Ramazanit është muaj për me abstenu prej ushqimit, prej të mirave. Na nuk po them për mos me hangër mirë. Amo nëse ne kemi në Ramazan vetëm 2 obroqe, themi kushtimisht, kemi syfyrën dhe kena iftarin, sikur i bie që rëndom gjatë përditshmërinë tonë ushqimin 3 herë në ditë. Çat obrokën e tretë, shujtën e tretë, ndoshta nuk shkon kesh me mendu ndonjëherë me thonë këtë pendojna për fukara, për bëjna sadaka. Më kujtohet një rast tregohet në libra të ndryshme ku pejgamberi alayhi salatu wasalam ka qenë me shokët e tij duke nejtë në një hije të disa palmave, hurmave, edhe kërkon prej Abdullah ibn Mas'udit radhiyallahu anhu, një shok i pejgamberit alayhi salatu wasalam, që me hyp në një hurme, mi mrit disa hurme. Edhe
thuhet që Abdullah ibn Mesudi ka qenë pe trupit pak më i thotë, më thatanik, më i nhalshëm, që themi ne. Kur u ngjit nalt i ka shit koma dhe ka fry era, edhe kanë lëviz kom prej erës. Disa prej shokët pejgamberit alayhis salam fillojnë për me qesh. E pejgamberi alayhis salam thonë, po keshni me këmbët e Abdullah ibn Mesudit, pashallahu, një këmbë e tij është më e rëndë në peshore ditën kur do të peshon veprat se sa kodra e Uhudit. Andaj peshimi i veprimeve të mira nuk matet me peshën tonë fizike, matet me veprat tona që na kena bërë mirë. Andaj këto në mendoj që ka nevojë që nëse mbesim pak pa ushqyer mirë, mbesim pak pa hangër mirë, mbesim ato duhet për me u distancu dhe të jemi të fokusuar tërësisht në investimin dhe shpenzimin e kohës në atë që Zoti është i kënaqur, me namazet tona, me lutjet tona, me leximin e Kuranit dhe të investojna sa më pak ushqim, ato që kemi nevojë dhe pjesën tjetër ta ndajna për ata të cilët kanë nevojë për ata. Dhe kjo është në një mënyrë praktik të cilën duhet me praktiku, çush na ka mësuar Zoti dhe pejgamberi ynë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Po e shohim që gjatë mujve tjerë, kur është puna raporte që i kemë me familjarët, me shoqërien, si dyqysh e një njerëzit që s'po kanë kohë, s'kanë kohë për vizita, s'kanë kohë për me kalu me shoqëni, me familje, të angazhum, biznesi, puna, stresi, këtu. Ramazani, alhamdulillah që detyrimisht po na obligon që me shkëmby vizitat me njëri tjetrin, me kanë më të lidhur me familjen. Aso është kjo një thirrje që duhet me vazhdu edhe mbas Ramazanit, po edhe Ramazanin tjetër, apo jo vetëm Ramazanin me ardhe me na bashku kështu në familje. E vërtet, Hoxh, është interesant se adhurimet që Zoti Gjellëshanu i ka bërë obligim për neve, nuk janë thjesht adhurime ose veprime qëllim në vetvete. Nuk është qëllim në vetvete folja namazit, po folna për të folur. Mirë, po është qëllim që është përkryer në obligim Zotit, që Zoti të kënaqur me mua, dhe të njëjtën kohë çdo obligim, i çfarë natyre qoftë ai, në të njëjtën kohë në vetën ngërthën përmirësimin e njeriu në raporte me njerëzit e tjerë. I madhi Zot Gjellëshanu në Kur'an kur na ka urdhëruar namaz ka thonë wa aqimis salat, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Falë namazet, vërtet namazet largon prej punëve të këqija dhe imoralitetit. Pra, namazet në vetvete është një obligim që besimtari e kryen, po të njëjtën kohë është një mekanizëm që neve na permision në raporte me të tjerët, në raporte me moralin, me vetveten, me të tjerët. Ashtu dhe agjerimi. Agjerimi është një muaj sakrificës, është një muaj i veçantë. Në vetvete nuk agjerojna ne për të agjeruar, mirë po agjerojna për ne për të bërë më të mirë, për të bërë më të devotshëm. Kjo gjithsesi pasi që të kryet raporti me Zotin, do të reflektoj nëse vërtet agjerimi ka luajtur rolin e vet, do të reflektoj në raporte ndërnjerëzore. Ju pyetët për familjen. Nuk ka mundësi që një besimtar, nëse ka kuptuar drejt mesazhin që ka thënë Zoti dhe e ka kuptuar drejt rrugën e pejgamberit alayhis salam, ai të jetë pjagjeruesve, po të njëjtën kohë mos të ketë raporte të mira me familjen e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që ka ardhur deri te ne në rrugë të sigurta që është thënë një vërtetë e pejgamberit alayhis salam. Thot pejgamberi alayhis salam, hadithi mirë njohur, po të meditojmë rrethina, thot khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Më i miri për juve o besimtarë, drejtuat sahabeve, por rrjedhimisht edhe neve, thot më i miri për ju është ai i cili është më i miri me familjen e tij. Kurse unë më i miri më së miri sillem me familjen time. Ndonë se pejgamberi është sill shumë mirë me sahabët, është sill madje pejgamberi është sill shumë mirë edhe me armiqtë e tina, ka qenë i drejtë, mirë po ka thënë më së miri të sillem me familjen time. Këtë deshta ta ndoj një pikë se ndodh prej neve besimtarëve ndonjëherë që kemi shumë raporte të mira me kolegë, edhe është e kërkuar që të kemi raporte të mira me kolegë, kemi raporte të shkëlqyera me shoqnin, është e kërkuar të kemi mirë po ndodh nganjëherë një pjesë e ju na ngjesëm në aspektin familjar. Kjo është gabim, nuk është kuptuar mesazhi i agjerimit, mesazhi komplet i Islamit, ndoshta mundu me thonë, drejt nga këta persona, të cilët kanë raporte të mirë me të tjerët, por nuk kanë raporte të mira me familjen. Pejgamberi alayhis salam në shumë thënie të tij ka veçuar, për shembull kur është pyet pejgamberi alayhis salam për sadakan.
ka thonë sadaqatu ala al-miskini sadaqa wa ala dhi rahimi sadaqa ithnatani sadaqatun wa sila. Njeriu kur të jap një sadaka, ka thonë pejgamberi, për njeri që ka nevojë, është sadaka. Dhe kjo është një vepër shumë e mirë. Po nëse e jap për një familjar të afër me cili ka nevojë, ka thonë ka dy shpërblime. E ka shpërblimin e sadakas dhe të njëjtën kohë ka shpërblimin edhe mbajtjes së lidhjes familjare me të. Pejgamberi alayhis salam në çfarë do rrofshit të shohim pejgamberin alayhis salam? E shohim që ka qenë i mirë. Mirë për me familje është sjell jashtëzakonisht mirë. Ramazani do ta luaj këtë rol që neve të reflektojmë. Reflektimi i parë që unë shoh se ne jemi qenie ne njerëzit jemi qenie shoqërore. I Madhi Zot nuk na ka kriju që të jetojmë vetëm. Nuk jetojmë vetëm, ne jetojmë shoqni. Dhe rrjedhimisht kemi obligime ndaj kësaj shoqënie. Mirë, po kur të fillojmë me këtë shoqni, për kë kemi obligime më të shumta, kemi obligime për familjet. Andaj Ramazanin do ta shfrytëzojmë pyet drejtona juve si moderator, po përmes juve edhe gjithë teleshikuesve të na përcjellin që Ramazanin ta shfrytëzojmë për përmirësimin e këtyre lidhjeve familjare. Pejgamberi alayhis salam me këtë hadith po e përmbylli këtë pikën e parë, e ka thonë një fjalë të jashtëzakonshme sa i përket agjerimit. Se nganjëherë që përmendi edhe profesori Jakob, besimtarët po agjerojnë, abstenojnë nga ushqimi dhe pija, duhet edhe falen. Po subhanallahu nuk ndryshon asgjë në jetën e tyre, nuk ka arrit qëllimi i agjerimit. Pejgamberi alayhis salam në hadithin e vërtet ka thënë: "Men lam yada qawla az-zuri wal 'amala bih, falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu." Njeriu do të kalon fjalën e keqe, nuk ka arrit me braktis punën e keqe. E çfarë do natyre që ofta ajo? Por ka abstenu vetëm për ushqimin edhe për pijes. Ka Zoti nuk ka nevojë që ai të lënë ushqimin edhe pijen. Por agjerimi jon, Ramazani jon, ky muaj i veçantë dhe njëmin të, është muaj i cili na bën më të mirë. Më të mirë me kë? Më të mirë me Zotin, po gjithsesi më të mirë me robën. Kur të folëm për robën, cilin rob kryesor për familjen tonë? Për familjen, siç ka thënë pejgamberi alayhis salam, familja është ajo shtylla mbi cilën ngritet e tërë shoqënia. Bile edhe këtë hadith po e tham, pejgamberi alayhis salam ka thonë hadith kudsi, Zoti ka thonë: "Ana Allah, ana Ar-Rahman, unë jam Allahu, unë jam Rahmani." Dhe e kam do për i emrit tim emrin familje, nga se familje në gjuhën arabe është Rahim, kurse emri i Allahut Rahman. Thot: "Men awsalahu wasaltuhu", ai i cili mban këtë lidhje, dhe unë do të mbaj lidhjet me të. "Wa man qata'ahu qata'tuhu aw batartuhu", në një rivajet, kurse kush e shkput këtë lidhje me familjen, edhe unë kam shkput lidhjen me të. E si ka mundsi një njeri i cili agjeron, falet këtë Ramazan, do të thotë mban lidhjen me Zotin dhe tjetër kush shkput lidhjet është disbalans. Është i dhënum. Nuk mundesh kështu. Zoti po thotë se agjerimi po është për Zotin. Namazi është gjithsesi, po na ka kurzuar edhe me familjen me pas raporte të mira dhe nuk ka mundësi që besimtari me qenë besimtari mirë, nëse me familjen e vet nuk sillet mirë. Sidomos familjen ngushtë, e pastaj edhe me familjen e gjerë që në kupton axhallarët, dajallarët, halla, tezët e kështu me radhë. Këtë këta i kemi, andaj mesazhi i Ramazanit është mbani lidhjet farefisnore mirë, nëse doni me pas lidhjet me Zotin mirë. Jemi dëshmitar për shembull gjatë ditëve, muajve të tjerë, jemi edhe shumë të angazhuar secili edhe obroqet e ushqimit nuk i hajmë së bashku për shembull. Drejt. Ramazani po detyron që syfyrin edhe iftarin me hongër bashkë. Kudo që t'jesh duhet me marrë në shtëpi u bashku, ha? Edhe kemi në zakon në traditë jashtëzakonshme këtë punën e iftarit me familje. Në iftar kena me familjen, dikush na thret, dikë e thirrëm, është e jashtëzakonshme. Muaji Ramazan do të jetë muaj për rindërtimin, për rifunksionalizimin e raporteve tona familjare. Familja është rahmet, si ngzim, si ndënim. Pa familje, besimtare nuk mund me qëndru. Kështu na ka mësuar Allah, kështu na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj bëj thirrje. Ndoshta edhe vetë kam nevojë për këtë thirrje, po të paktën bashkarisht mundohemi të ripërtrim dhe të qisën e binarë të duhur raportet tona familjare, sidomos ta shfrytëzojmë këtë muaj të bereqetshëm të Ramazanit që ta rregullojmë këtë raport, do të dalën fitimtar me lejen e Zotit. Prej këtij Ramazani do të jemi inshallah edhe të falur prej Zotit, po do të përmirësojmë raportet tona, e që kjo është qëllimi final i Ramazanit. Dashur Allah inshallah. Hoqë këtë muaj, po edhe këto ditë net, kërkohet për neve që një farforme që thëtë populli mi hapë sytë, veshte, këtë gjymtyrë të trupit mi aktivizu
në punë të hajrit. Një ibadet, është fjala namaze vullnetare, obligative gjithësysh, po në lutje, istikfar, dhanje, sadakës, këtu, po në çdo punë të hajrit është një muj i sinqeritetit. Besoj që nuk duhet, nëse kemi drejt me thonë, jo qyshe ceket më herë që dikush ndoshta e kalon natën edhe ditën gjumë, natën në vene ku nuk ka nevojë me hub kohën. Këtu çdo sekondë, çdo frymëre është e vlefshme këtë muj. A duhet me neglizhu robi me shku kot e kot dita dhe nata 24 orëshi? Bashkë këto janë elemente që në kisha menu që ja kish vle për me diskutua dhe me vnu në pa rëndësin që ka dhënë Islami edhe çdo momenti brenda këtyne 30 ditëve të muajshëm të Ramazanit. Edhe hoxha përmeni edhe ndeshta me pyetjen e juaj efendi, po edhe me pyetjen me trajtimin e bukur që bëni profesori Shkelzeni, me nxjerrën e pa një segment që nga pikpamja ime personale është që është shumë praktikë jo e drejtë që bëjmë disa prej nesh, e që një farfume po krijojnë një paralelizëm ndërmjet islamit teorik dhe atij praktik. Ose themi, ndryshe kanë herë i bëjmë gjonat, i shprehim gjonat, ndryshe veprojnë anë gjona. Puna që një numër i madh i yni, dhe vëllezër dhe motra, dhe ne në mesin e tyneve, i shprehim edhe i artikulojna bukur shumë çështjet e islamit, po praktika jonë për fat e keq e dëshmon të kundërtën. Andaj na flasim mirë rreth Ramazanit, flasim nxjerrim peshë në Ramazanit, diskutojna, e praktika jonë i dosh me konë në përputhje me ato që na e themi. Këtu kam fjalën për një numër të madh besimtarë, më thonë jo vetëm në aspektin lokal, po në aspektin e përgjithshëm global. Dhe këto del në pa që nuk po mund të realizojna objektivat kryesore të Ramazanit. E një për ty në është që pjesa morale jona, që pjesa që në bunin e tekst profesori Shkelzen që nuk është agjërimi vetëm me abstenu nga ushqime nga pija, ku na nuk kemi raportet mira me familjen tonë dhe me rrethin ku na jetojna. Nuk kemi arritna me i përvetësu ato vlerat morale që atë kërkuan për vetë Ramazanit. Andaj, ta vu vetëm një element të këtu në tekst ku Islami, shumica e dietarëve s'pako e bojnë një falli për këvëzim, Islami si në tënësi është moral, edukat, tërbije. Dhe sa ma shumë që shtohet edukata tek individi, tërbija, shtohet edhe fetaria e tij. E synimi kryesor i Ramazanit është mu këtë element që të arrin të shtoj ahlakun, të forcoj vlerat morale, etikën brenda një personitet, një besimtar apo besimtare të musliman. Çka shumë e rëndësi që kur e ka trajtu Islami këto elementet e shtytsave që njeriu për shkak shtytsit ose ka mund shpërbly ma shumë, ose ka mund dëshkue ma shumë. Për shembull, po duhet marrni praktikisht për me tregu, nëse shtytsi është i madh me çun deri në gabim dhe njeriu e lën mos me bëj çat mëkat për hatër të Allahut, shpërblimi është shumë i madh. Shembull, hadithi i pejgamberit alayhis salatu wassalam që thotë 7 grupet njerëzve do t'i marrë në mëshirën time a ditë ku nuk do të ketë rahmet dhe mëshira po hijen përveç hijes Allah, mëshirës Allah fuqiplot. Një prej tyre thotë është një njeri të cilën e thret një grua hjeshme, bukur, me pushtet e pasuri, dhe ky thotë, ja unë kam frikë. Qale inni akhafu Allah rabbel alamin. Unë kam frikë Allahun fuqiplot. Domthon mu për shkak se lën hatri Allahut dhe shtytsi shkaktari shumë i madh, këlen shpërblimi është e fiton rahmetin Allahut fuqiplot dhe jenë mesën e 7 grupe të caktuara të Allahut fuqiplot. E kundërta, kur shtytsi për me bë mëkat është i dopt dhe bën njeriu, atëherë dënimi shumë është i madh. Për shembull, kemi hadithin e pejgamberit alayhis salatu wasalam që thotë 3 grupet njerëzve Zoti fuqiplot nuk u flet ditën e Kiametit, nuk i shikon dhe nuk i pastron, nuk i fal. Një prej tyre thotë është
shejkhun zan. Do më një i moshuar që bën imoralitet. Shtytse shumë i vogël në moshë të shtyme, për me bë këto veprime. Andaj dhe i bën, i në përkëm normat e islamit, në përkëm ligjën e Allahut, ndalesën e Allahut, atëherë dënimi është që Allahu nuk flet, nuk shikon dhe nuk të falë Allahu. S'meriton me. S'meriton më. Domthon andaj këto na shkurëshot që kanë herë kena një lloj mos përputhje ndërmjet asaj çka na praktikojna dhe çka neve na e veprojna dhe çka na e thojna. Andaj këto mendoj që do të ishte e udhës, e tani kthehemi asojna që për dishmërinë tonë na duhet me kon të vëmendshëm se çfarë po veprojna, si përshfryzojna kohën, çfarë ibadetet tona. Dhe me realizu ato ibadete mendoj që hapi parë me mujt me krijuat si energjinë, forcën ideale dhe në plotni, duhet që njeriu me ndërtue shpirtnisht me kon i pastërt në kuptimin e pastrimit nga mëkatet. Qysh realizohet ajo? Ku na arrina që hapi parë do duhet me kon një pendim i sinqert në brendësinë tonë. Pendimi mendoj që është ajo fshisa e cila në mënyrë generale e pastron shpirtin e muslimanit për lëshime eventuale që ai i ka bë. Qysh ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "At-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba leh." Ai cili pendohet, i ngjan sikur se ai cili nuk ka asnjë mëkat. Andaj praktikisht kur e marrim një shembull që jemi në familje tona, jemi në shtëpi apo në banesë dhe na thret një mik me armenet në banesën tonë, cili është hapi parë që bune s'kur familje. Qonë me rregullue krevetat, me pastru, me bo pak një renditje që më dok ma pasër, ma mirë, se për neve një lloj musafiri. Pyetja jonë është për musafirin Allahut, Ramazanin. E na bugati Allah, e na pastru shpirtnisht. Don kjo është elementi i parë. E dytë element që ne kisham vënë në pa, që me mujt me realizue agjërimin mirë dhe kohën për me shfryzu mirë është që muslimani me ndërtu bindjen e tij në mendje dhe në shpirtin e tij që agjërimi me pas vetëm për Allahun fuqiplot dhe me shpresu në shpërblimin e Allahut fuqiplot. Qysh pejgamberi alayhi salatu wasallam ka thënë atë hadithin shumë mirë të njohur tani mund Ramazan kur secili hoxh dhe fendeler po dhe xhamate kanë në mendjen e tyre, në zemrën e tyre që ka thënë pejgamberi alayhi salam, "Men sama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Andaj e cila agjon Ramazanin me bindet plot dhe me shpresë në shpërblimin e Allahut xhaleshon i fshihen të gjitha gjërat. Nëse arina me pastru veten me taube dhe me ndërtu këtë lidhjen tonë me bindjen e fortë që Allah ka na shpërbly neve, atëherë mendoj që kena arrit me bë hapin e parë drejt shfrytëzimit të kohës në mënyrë maksimale. E tani ku jemi te koha tani, e shohim që çdo punë ka shpërblime ndryshe. Deri para Ramazanit shpërblen punë e mira 1/700. Kur janë në Ramazan, ndrojnë numra dhe matematika në tërësi. Ashtu që pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë atë hadithin e mirënjohur që ka marrë para shokëve të në natën e fundit të muajit Shaban, ende tjera ka thënë që kush prej jush e bën një punë të mirë, e ka sevap me sigur se me krye një farz jashtë Ramazanit. Dhe kush e kryen një farz në Ramazan, e ka shpërblimin sevap si me krye 70 farz jashtë Ramazanit. Andaj është mundësia ideale që na nëpërmjet namazeve tona, qofshin ato farze të obliguese dhe ato nafile vullnetare që na i bojna me fitue sevapet shumëta tek Allahu fuqiplot, e kur kiet parasysh ai matematika thjesht një namaz ka vlerën e 10 namazeve, dhe 10 namazeve kur shumëzohen me 70 dhe 70 kur shumëzohet me xhamat 27 herë, atë dihet ku është sevapi i madh. E shumë gjëra tjera duke dashur me përmbyll me një segment shumë të vogël që kisha pas dëshirë me këshillu secilin vëlla dhe motër timen që na përcjellin tani më që me përpjek maksimalisht që namazi ata kur thret ezani me gjetën xhami, sepse edhe Allahu dhe melaqet luten në mënyrë bëjnë rahmet, Allahu dhe luten melaqet për safin e parë. Ashtu që shkëna ka thonë edhe njëri prej ulemave të maj, tabin Sejid Said ibn Musayyib, që ka thonë 40 vjet nuk ka ndodhur në jetën tem që mu me mëzon e zonë përveç se mrena në xhami safin e parë. Andaj do në safi parë i ka vlerat e veta edhe prezenca jonë me kon
në xhami ka vlerat e veta, që mos me qenë prej safave themi kafuni, po me qenë prej safave të para, ashtu që pejgamberi alayhis salam më shlut për safin e parë e safin e dytë dhe pejgamberi ka filluar namazin. E kjo është çështja që na duhet me pas kujdes më shumë gjatë këtij muajit. Domethënë në punë të mira, është edhe ky kuptimi hoqë, mund të thonë që punë të mira të jenë për të parë, ha? Patjetër po, gjithsesi. Është çuditë e njerëzit, për shembull, kur si puna e namazit, për shembull, thirret me vite, 5 herë në ditë namaz, nuk i përgjigjet. Ose thirret për me i japet rasti me bën ndonjë vepër të mirë, thotë, "Ai le të bën Jakupi, le të bën shkelzenin." Por ty ta ka dhënë Zoti mundësinë, pse e lëshon tjetrin. Është mundësi që për të mira duhet, nëse dikujt duhet me alshuranin për një vepër të mirë me bu, lëshoja veç prindve, tjerëve s'ja vlen. Kështu që këto keq ka i the janë me të vërtet thirrje që mu vetëdijsu edhe mos me neglizhu, se është mu kujtu një thonje një dietarit, thot kështu, thot ndash me ditë çush ka me shku jeta. Se dikush që ke po thot haj se ka kohën e permisona, ndryshoj, njëherë jam i ri, s'kam vakt e kështu. Thot ndash me ditë çush ka me shku jeta, thot këshyre 24 orëshin, që është jeta jote. Qysh e ki 24 orëshin, që është kanë me shku edhe ditë tjera, javë, mujtë edhe vitet. Ramazani ka shumë të mira, Ramazani është ketë hajrë. Po thosh Zoti që me është frytzuar në hajrë, shohëm hajrë mas pari në raport me veten tonë, që i përmirësojmë zemrat tona, përmirësojmë sjelljet në raport me krijuesin, që edhe u cek prej hoqës. Përmirësojmë raportet që them familje, që kemi nevojë gjithë secili mi korrigju raportet dhe me të vërtet familja në jo rastisht pejgamberi sa ka ardhur shembulli kur e ka dëshmu burrinë e pejgamberit sa sjelljen e tij, moralin e tij, gjithmonë e kanë dëshmu familja. Se jashtë është letë me ka një sjellë më i mirë, për gjysë orë, një orë, një kafe, ama aty mbrana aty na njohim definitiv kush jemi dhe çfarë sjellje kemi. E pejgamberi sa për të ka dëshmu familja e tij, Aisha ka thonë, ka qenë Kur'an që ka hec. Do të sjelljet e pejgamberit sa. Për moralin e tij. Do thonë familja na njohin kush jemi. Do Zoti që më të vërtetë nëse familja jemi të mirë, për jashtë diskutohet që kena me kon shumë edhe më të mirë. Po kemi edhe obligimin ndaj shoqërisë. Apo hoq, Ramazani edhe këto i përmirëson këto raporte. Për ndrysh. Po, Efendi, unë tash e kemi bo këtë bashkëbisedim edhe hoqës Jakupi met ma shumë kë raportet tona me krijuesin, kurse unë po foli këtë pjesën me krijesat. Gjithsesi që pejgamberi alayhis salam, shëmbëltyra e tij do të reflektoj të ne në raport me njerëzit e tjerë. Pejgamberi alayhis salam, nëse shpesh do sa hadithe i themi, disi i citojmë, por nuk nolëm me meditu realisht rreth tyre. Për shembull, pejgamberi alayhis salam, shoqënia është koncept goxha i gjanë. Edhe mund me marr shembuj të ndryshëm. Një prej shembujve të cilën kam vendosur me e trajtu, për shembull, i madh dhe i vogël. Pejgamberi alayhis salam nuk e ka trajtu bashkë lehtë edhe thjesht këtë punë. Është Bajagi e ka thonë një fjalë, kanë lejse minna, nuk është prej neve, nuk është prej rrugës tonë, nuk po na pason si duhet. Kush është rruga e Zotit? Men la yarhamu saghirana wa yuqiru kabirana. Ai cili nuk ka rahmet për më të voglin dhe nuk ka rahmet mëshirë për atë që më i vogël dhe nuk ka respekt për atë që është më i madh. Këtu më i vogël dhe më i madh mund të kuptohet në moshë, po gjithsesi ajo, po edhe në raport me, si të tham, me pozitën e tij në shoqëni, dikush është pak më i madh, dikush është më i vogël. I madhi e ka për obligim që të ketë mëshirë ndaj të voglit. Në çfarë do koncepti ta marrim këtë? Qoftë është shefi me punëtorin, qoftë është i madhi në moshë me të voglin, profesori me nxënësin, e këtë të tjera, i madhi e ka për obligim që të jetë i mëshirshëm ndaj të voglit. Mirë, po ka obligim edhe i vogli të jetë i respektuar ndaj të madhit. Edhe pejgamberi nuk e ka cilësu bashkë lehtë, si më thonë, është mirë që i madhit të ketë mëshirë, kurse i voglit të ketë respekt. Jo, lejse minna, nuk është prej nesh ai i cili nuk e ka. Ramazani pikërisht këto mesazhe pejgamberike, të cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka lënë neve si trashëgimi e tina. Na dim se të pejgambert nuk trashëgojnë pasurinë, nuk trashëgojnë, po trashëgojnë diturinë, trashëgojnë udhëzimin. Edhe ne jemi jashtëzakonisht me fat që jemi pasues të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe pikërisht kjo do të reflektojmë dikush prej neve, nëse është që këtë raport nuk e ka mirë, nuk është i mëshirshëm gjatë me ai që është
me i dopt, me i vogël, e ka dhe të edhe përfshirë edhe vetën, vallaj, se unë po mendoj edhe kur po foli nuk po përjashtoj vetën për kësaj pike. Po edhe tjetë i respektueshëm për atë që është më i madh, qoftë mosh, qoftë pozitë, apo këtë dion. Kjo është në raport për shembull me të madhe. Raportet të ndryshme, çka mundem me përmend, si e ka trajtuar pejgamberi për shembull fuqishëm, edhe na ka jep bile edhe në qortim të jashtëzakonshëm. 3 herë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Pasha Zoti nuk ka besuar. 3 herë ka thënë. Betohem se s'ka besuar si duhet. Sahabët i ka thonë kime menja Rasulullah, kush s'ka besu që duhet? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për shembull mund më shkruajnë me mendja, për shembull ai që s'folet, ai i pamoralshëm, ai jo në raport ndërnjerëzor ka thonë pejgamberi men la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Ai i cili kujshiu i tij nuk është rahat për të bëmave të tij. Para mendo për shembull që ka hadithi pejgamberit alayhis salam. Dhe nëse kujshiu yt, edhe kujshiu jam, nuk është rahat për të bëmave të mia, çfarë do natyre qofshin ato. Ky Ramazan të më na shërby për më na përmasu këto raporte. S'ban kujshia jon, kujshia i besimtarit, ai i cili e lën ushqimin edhe pijen për Zotin, ai i cili bën sejdë Zotit. Dhe tjetën ku kujshia nuk raportet e tij me kujshin e tij janë që kujshia tutet prej tina, nuk është në gjendje me lën shtëpinë, banesën vetën, i tutet për fëmijët e tina prej kujshisë tina. Kjo është shaj se pejgamberi nuk ka thonë me naj fjalë, se çdo fjalë e pejgamberit alayhis salam është në vendin e duhur. Se pejgamberi në një hadith thonë uditu jawami el kelim. Zoti më ka thonë fjalë përmbledhëse, ka fol pejgamberi pak, po fjalët janë të përzgjedhura prej anës Zotit xhaleshano më thonë ashtu. Çdo fjalë që e ka thonë është e saktë, edhe është me qëllim të caktuar që ashtu është. Pejgamberi shumë na ka qortu. S'ka besu, madje ka thonë 3 herë. Andaj mendoj se do të ishte jashtëzakonisht shaj e fitimit tonë Ramazan. Për pos raporteve me Zotin, si që është namazi, agjerimi, istikfari, ato që përmendi profesori Jakub, para prakisht të reflektojmë këto aspekte, të shohim që janë raportet tona me kujshitë tonë. Nëse janë të mira, shaj që, edhe nëse s'kanë qenë të mira, po bëhen të mira në Ramazan, shaj që Ramazani po jep efektin e vetë. Si janë raportet tona me të veçlit tonë, me ata që i kena, janë përmisu, kena mështirë ndaj tyre, shaj që Ramazani po jep frytin e vetë. Që janë raportet tona me të mëdhajt e tonë, në mosh, në pozitë, në kutadion, po i respektojmë si duhet, shaj që Ramazani po reflekton. Andaj, të ndëruar të praneshëm, vëllezër, motra, kur të që po na dëgjoni, synoni me përmirësimin e këtyre raporteve, nga se është pikërisht ajo që Zoti xhaleshano kërkon prej neve. Rregullim të raporteve me krijuesin, po pa lënë onash asesi edhe raportet me krijesat në këtë rast me shoqërinë. Këto 2 segmente poshtë shumë nevojshme. I poshtë i përmend, edhe pse pejgamberi në çdo rrafsh me çdo njeri të mundshëm kemi shembuj të jashtëzakonshëm se çush na ka mësuar pejgamberi alayhis salam mos sjell me ta. Në të vërtet ka shka flitet për këtë temë, që do të me konë një besimtar njeriu gjatë Ramazanit, gjatë një dite, po dhe ditëve tjera, po besoj që ju thaje çka është më e nevojshmja, për shkak kohës edhe ju kemi afru fundit të emisionit, e kishim pas dëshirë, është traditë që për secilit musafir kemi marrë ka një mesazh porosi për teleshikuest, mesazh shkurt, për fillim me Hoxhën Jakub. Edhe pse ti dhe ato porosi. Po më duket që është këj koha shpejt. Po, këtë bashkëbisedim. Tema interesante dhe e këndshme, po minutat po ecin. Shumë mirë bëlla, dhe në Koxhamatis pas na postin ndjen kaq të mirë, do më me këtë bisedë kaq të mirë edhe në gratë. Po ndoshta edhe në këto momente të Ramazanit që po i përjetojna. Kështu që jemi këto momente të shenjta dhe mendoj që edhe këto çka jemi duke u përpjek me përcjell mesazhet hyjnore tek vëllezërit dhe motrat tona është një prej kontributeve të vogla secili prej nesh prej kondit të tij me mujt me i përcjell tek vëllezërit dhe motrat në mënyrë që sadopak ndihmojnë në kuptimin e drejtë dhe të mirë të mesazheve hyjnore, qofshin ato të Allahut fuqiplot të profetikët Muhamedit alayhis salatu wassalam. Përderisa në këto momente dhe një numër i madh i yni ndoshta në këto momente të mbrëmjes dhe të natës që na përcjell tani më kisha po dëshirë vetëm një mesazh për shkak se kam përshtypjen secili prej nesh për ai koha e sfyrit. Andaj koha e sfyrit është një prej momenteve më të vlefshme që
muslimoni duhet të koncentrohet në atë moment e së paku bile kur zgjohet për sefer, ashtu që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që ai cili zgjohet natën dhe thot këtë lutje, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Dhe në rivajet thot la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tani vazhdon subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Në fund thot, o Zot më fal mua dhe fal namaz masana, Zoti xhaleshanuhu ja pranon namazin atij. Mundohemi që kur qohemi në sefer, këtë kohë të bereqetshme, të bojnë ado qysh pejgamberi alayhi salatu wasallam ka thonë, tasahharu fa inna fi as-suhuri baraka. Bëni sefer se në sefer ka bereqet. E dyta shkurt, që mos harroni në momentet e iftarit, që është moment i bereqetshëm, mos harroni do për neve veten tonë, do për vëllezërit dhe motrat tonë, do për vendin tonë, do për muslimanët që janë duke vuajtur padrejtisht në shumë vende të botës, do për këtë njerëzimin që të ketë paqe dhe mirësi, sepse pejgamberi alayhi salam ka thonë që doja në kohën e iftarit pranohet tek Allahu fuqiplot. Dhe treta dhe funit, një numër i madh i djemve të ri dhe vajzave të reja të cilët frekuentojnë xhami dhe janë pjesëmarrëse për mexhlise, tubime, tribuna, seminare ndryshme, e kanë një moment ku e ndjen një lloj ndjesie shpirtërore që është e papërshkuar që janë shumë afër Zotit. Kanë një lloj freskie shpirtërore. Sikur janë pendu për diçka që kanë bën të kalumen dhe kanë një ndjenjë që është bë pendimi, ka bë çato momente le të bëjnë dot tek Allahu fuqiplot, sepse doja pranohet. E mbi gjitha mos harrojmë që pendimi i pranuar tek Allahu fuqiplot, Zoti fuqiplot, të gjitha të bëm atona tek qia i shndrën të mira. Që Zoti ka thënë Kur'ani Kerim, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Përveç atyre që pendohen e bëjnë një punë të mirë, Allahu a shndron tek qijat o bën të mira. Andaj mesazhi më është ta shfrytëzojmë kohën që duhet, të jemi praktikues të mirë, të jemi më shumë thërrës me veprat tona në Islam dhe në punë të mira, sesa me fjalët tona dhe të mundohemi të jemi më afër familjes dhe vëllezërve tonë. Zoti ju falënderesh. Zoti ju shpërblet inshallah. O shkelsen. Faleminderit. Unë mas e kisha raportin me krijesa, ndonë se ato që tha profesori Jakub Çunaku janë mesazhe me sublime nështë ta, lejohet me thënë kështu, mirë po më lejo që mesazhi im tjetë mesazh më praktik në kuptimin se të dyjat kanë rëndësi. Gjithsesi ato që tha profesori Jakub, Zoti na bëf për atyre të cilët vërtet pendohen, vërtet bëjnë duho, janë për atyre të cilët i shfrytëzojnë ato momente, janë të jashtëzakonshme. Mirë po, të reflektojmë, të përmirësohëm në raport me ambientin si besimtar. Vallahi kena nevojë shumë si qytetar të kësaj republike. Më vjen keq, neve po na bjen me udhëtu, sidomos në qëto vendet, të paktën tash prej si janë liberalizu vitet, po thojmë edhe në për Evropë. Po nuk po duam të krahasohna as me Gjermaninë, as me Zvicrën, as me Austrinë, po me shtetet për rreth. Për Zotin nuk qëndrojnë mirë në aspektin e pastërtisë të rrugëve tona. E kemi s'po arrim me menaxhu çdo mbetorinat. Nuk është çështje e vogël nëse arrim me u vidësun këtë aspekt. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë el imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Imani është 70 e ca pjesë. Më e larta aso është la ilaha illa Allah. Mirë po edhe hiqja e pengesës për rrugë është pjesë e imanit. Të munduhemi të jemi produktiv në këtë aspekt. Të jemi të pastër, të mbajmë rrugët tona të pastërta. Mos jemi për atyre të cilët hedhin mbetorinat në rrugë. Nëse pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë se është pjesë shaj e imanit me hik pengesën për rrugës, çfarë shaje është vendosja e pengesës në rrugë, e bërllogët e të qoftë ajo. Shaja e mungesës e imanit të besimtarit. Andaj të përmirësohemi në këtë aspekt. Fatkeqësisht, Hoxha Jakub, familjarët tonë jetojnë një pjesë e jonja jashtë. Në një imi vinte në Kosovë. Edhe rrugës ka robët me kalu prej shtetit shtet kur ka hinë Kosovë, atë që ka thonë profesor, ka thonë bab, pas ka ro bërlog në Kosovë. Ka mendu që ka ro prej qiellit. Pse? Se tanë rrugën ka po bërlog. Për Zotin nuk i takon besimtarit që tjetë prej aty në të kontribuin për këtë gjendje. Andaj edhe kjo është pjesë e fesë. Të mbojmë ambientin të pastër. Dhe me sigur, mendoj që në këtë pikë edhe ne si hoxhallar,
edhe si Bashkësia Islame në tërësi, duhet të bëhemi bashkë me gjitha institucionet e mundshme që na ta rregullojmë, ta përmirësojmë edhe këtë gjendje, se është shaj e besimit. Për Zotin, nëse rrugët tona janë qështu, tregojnë që besimi jonë nuk është në rregull. Se hadithi pejgamberit alayhis salam po thotë kundërtën. Andaj edhe në këtë aspekt reflektojmë. Mundohemi të jemi më të pastër. Ashtu siç po i trajtojmë shtëpitë tona, që po i pastrojmë, të trajtojmë edhe jashtë derës të oborrit tonë, rrugët tona, sheshet tona, qytetet, fshatrat tona, lumejt tonë, të trajtojmë më mirë dhe mos janë këtë gjendje që janë. Nuk na takon as me njerëzillok e lërë me islam e me pasueshmëritë e pejgamberit alayhis salam të kemi këtë gjendje. Andaj kjo porosia jam është e kësaj natyre. Në Ramazanit na bëjt reflektojmë me këtë aspekt. E shpresoj që mesazhi të kuptohet drejt. E Zotin ju dhosh bereqetin, Allah bashkarisht. Amin. Zoti ju shpërblet për këto mesazhe, unë s'kam çfarë mas këtyre porosive. Teleshikues të nderuar, Zoti ju shpërblet për durimin që patet më na përcjell. Deri në emisionin e radhës, mbëshin e mëshirën e Allahut shumë. Zoti ju shpërblet të xhallar. Faleminderit. Faleminderit shumë.